Vara me rushes një ndër vendet atraksione me atraksion më të bukur të po në Kosova. Jemi me një shëtëtor të alpinistë nga Shkëmbi. Kjo i varë është e njërë në fundisë si kanjoni i gjumit me rusha, është në teritorin e Mariseves, është atraksion i vërtese që ku ka po ujvara, pasaj shtive dhe kemë galasht dhe piktura dhe mjeshtarët dhe shkëndetet dhe telefonje. Kështu shkipë në njësa turista, kërën nga të gjitha vizet e Kosovës, kështu që mos hezitoni, javë lenë të vizituat ujvara më njërë në Kosovë, ujvara me ujtë. Falenderit. Where is Matt? Oh, check. Yeah.
Castelo Panorti. Di Sani. Acumulus, di Sani Acumulus.